Titullarët të Partisë Demokratike Durrës kanë denoncuar së fundmi projektin e firmosur nga kryeministri Edi Rama, i cili do të mundësojë ndërtimin e pallateve shumë katësh në hapësirën e shoqëtorës Taulantia. Fillimisht ishte ish-deputetja demokrate Fatbarta Kadiu që u publikoi në rrjetin social Facebook një status ku shkruante: "Pas Tiranës kullet shpërthejnë edhe në Durrës. 7 milion euro shkuan për Pelierën, rreth 3.5 milion euro për Lungomarën. Ndërkohë, qyteti përmbytet për 10 minuta shi. Po pse vallë gjithë këto para? Ja si qeveria i rregullon dhe i shton vlerën planeve të kullave në Durrës. 400 dhoma të reja hoteli." Përfundon publikimi i ish-deputetes Fatbarta Kadiu. Edhe nënkryetari i Partisë Demokratike Durrës, Arlin Boshku, ka zgjedhur rrjetet sociale për të denoncuar ngritjen e një kulle shumëkatshe luksoze në shoqëtorën Taulantia. Krimi i rrallës në lagjen numër 1 të qytetit bregdetar, tek shoqëtoria Taulantia, e cila u rikonstruktua me bujë të madhe, paguar me taksat e qytetarëve në funksion të një kulle prej 25 katëve, projekti firmosur me dorën e Edi Ramës. Postimi i shoqëruar edhe me foto nga projekti që pritet të zbatohet, mbyllet me pyetjen: "Zoti kryeministër, në ikje, thuaj qytetarëve të Durrësit, për kë e bërë shoqëtorën, duke ngritur kështu hije dyshime mbi rikonstruksionin e shoqëtorës Taulantia që pret të përurohet në ditët në vim."